Boksirja shkodrane Elsedita Selaj pas suksesit të arritur së fundmi në kampionatin europian në Itali, nga ku u shpalla dhe nën kampione. Ajo tashmë ka filluar përgatitjet sa i përket pjesëmarrjes së saj në dy kompeticionet e tjera, ku do të marrë pjesë në vazhdim. Bëhet fjalë për kampionatin botëror dhe në Olimpiadën botërore të boksit që do zhvillohet gjatë këtij viti. Është ndjenjë mirë kur mundi dhe stërvitja jote shpërblehen, sidomos me një titull siç ishte në kampionatin evropian ku dola dhe në kampionat e Evropës. Më vjen pak keq që nuk e realizova dot fitoren në finale, por nuk është mbetet pishman, sepse unë do kem aktivitete tjera ku do të realizoj. Në kampionatin evropian u kualifikova dhe për kampionatin botëror që ishte në Hungari në Budapest me 23 gusht dhe për lunjat olimpike të 21 veçarëve që janë në Argentinë në Buenos Aires. Synimi im kryesor është që duke qenë se kërkesa tani do të jenë më të mëdha e kashivetes time, zona medaljeve do të jetë pa diskutueshme për të futur, se jo dhe shumë kërkuese të jetë dhe si edhe medalja arit. Normalisht kanë qenë të pak ndihma financiare që na kanë ardhur, por rrugtimi për në kampionatin evropian ishte pjesërisht ndihma nga familja ime dhe nga kontaktet që ka pasur trajneri. Por sa i përket kësaj pjesëmarrje në këto dy kompeticione, ku natyrisht synimi i saj është arritja e rezultateve sa më të larta, si një problem kryesor është edhe ana financiare. Edhe pse Elsedita ka marrë rezultatin më të lartë të gjithë historinë e boksit shqiptar dhe për më tepër i arritur nga një femër, mbështetja ndaj saj ka qenë zero. Edhe pse në shumë pritje që kanë zhvilluar me personalitete të ndryshme, boksire shkodrane i janë dhuruar vetëm lule e asgjë më shumë, që asaj nuk i shërbejnë për asgjë, por t'i mundësuar shkuarjen dhe pjesëmarrjen në kampionatin dhe olimpiadën botërore.